Çfarë po ndodh në Tiranë? Kreshnik Spaju bën reagimin e fort. Pse Monika dhe Partia Demokratike po e sulmojnë pasi BE dhe SBA mbështetën votimin për kushtetuesen. Ish kreu i Aleancës Kuqezi, Kreshnik Spaju ka reaguar për votimin e dy antarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Spaju thekson se nuk e kupton këtë qëndrim të opozitës në një kohë që BE dhe SBA-ja janë shprehur për votimin të kësaj të hënë. BE dhe Amerika sapo mbështetën zyrtarisht votimin e gjykatës kushtetuese. PD dhe Monika sapo i quajtën votimin si grushteti. A mund të masjaroni çfarë po ndodh në Tiranë, sepse unë si jurist nuk po kuptoj asgjë, shkruan Spaju. SBA dhe BE kanë përshëndetur votimin për ngritjen e gjykatës kushtetuese, ndërsa PD dhe LSI e kanë sulmuar fort atë. Sipas tyre, Kuvendi ka shkelur kushtetutën dhe i ka hequr të drejtën Ilir Metës për të zgjedhur një antar.